Në një kohë që media dhe politika londinese trajton së gjëri çështjen e emigrantëve të paligjshëm shqiptar me ngjyresa që janë cilësuar dërje të përçmuese. Në Tiranë, një konferencë shkencore trajton marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Mbretërisë së Bashkuar në 100 vjetorin e tyre. Përkimi i konferencës me situatën është rastësi, por ambasadori i tanishëm Alastair King Smith, ndërsa flet për marrëdhënie mes qeverive popujve, veçon: "I am very disappointed. Jam shumë i zgjonjur nga raportimet negative të kohëve të fundit në mediat e Mbretërisë së Bashkuar dhe dua të parashtroj qëndrimin e qeverisë së Mbretërisë së Bashkuar në lidhje me Shqipërinë. Dua të theksoj se ne vlerësojmë kontributin e komunitetit shqiptar në Britani. Shumica janë atje ligjërisht dhe kontribuojnë ndjeshëm në shoqërinë britanike. Ata meritojnë respekt si çdo minoritet e komunitet dhe kanë të njëjtën mbrojtje nga abuzimi e gjuhës e urrëties." King Smith vlerëson Shqipërinë në një vit të qëndrimit të tij këtu dhe shton se: "We want to inspire young people. Ne duam të frymëzojmë të rinj për të ardhmen dhe të krijojmë partneritete të gjata me ndikim pozitiv. Duhet të investojmë më shumë dhe të ndihmojmë komunitetet që të jenë stabilizuar këtu." Diplomati u kërkoi historianëve të jenë të drejtë për drejtë dhe sfidues ndaj tij dhe qeverisë britanike edhe për kërkesat që mund të kenë. Drejtori i Institutit të Historisë përmend kanalin e Korfuzit, luftën e dytë botërore, interesin britanik vetëm si gjeopolitik. Pa lënë më njëan diskutimin shkencor nëse konferenca e Londrës e themeloi apo e coptoi Shqipërinë. Dhe mendoj që ne duhet ta shohim Britaninë jo si qeshje ditës, qeshje emigrantësh, qeshje e yjeve shqiptare që janë në Britani, qeshje dashurisë që kanë politikanë të caktuar ndaj Britanisë së Madhe, apo qeshje e arrogancës që tregojnë edhe politikanë britanikë ndaj Shqipërisë apo ne ndaj Britanisë, po duhet ta shohim si shtet serioz, si një nga shtetet më me histori në Europë, me një diplomaci shumë aktive, me rol të madh ndërkombëtar, me fuqi të madhe vendimmarrëse dhe me nevojën e madhe që ka Shqipëria për ta bërë vend mik dhe për ta pasur në krah kur do ketë vendime transicione politike. Konferenca trajtoi ngjarje kyçe të shekullit të 20.